Ndjekim tani momentin e nisjes së arkivolit me trupin e pajtë të presidentit nga rezidenta nga rezidenca e tij në Velani. Familja është pa të respekt për të vërëzë. Shpak lutër, zëtë i. Vesh pak lutër. Vesh pak. Vesh pak familja. Me gjash do të bëhet një parti normale, duke vuajtur ndoshta edhe mundësinë e shkuarjes nga ajo të ndonjë fraksioni. Por zbrazësia mbetet edhe tek institucioni i presidentit, të cilin sipas kornizës kushtetuese me automatizëm do të thotë merr kryetari i kuvendit të Kosovës, mirë po tek masandej do të thotë kuvendi i Kosovës duhet të debatoj se si dhe çfarë presidenti i duhet këtij vendi. President partijak, president koncesual të shumicës, apo çfarë do të ndodhë. Për momentet të cilat i kalon vendi, do thotë bisedimet për statusin final politik, ekziston bindja e fuqishme se një president koncesual i shumicës, do të thotë i koncesionit në që do të bëj me marrëveshjen e gjitha subjekteve politike të vendit, do të ishte një fat i mirë për Kosovën. Të ndalemi të lidhjet demokratike të Kosovës. Thank you.
Kryetari Ibrahim Rugova do të varroset në varrezat e dëshmorëve në lagjën Velania. Personalitete e qytetar të shumë t'i kam bërnderimet e fundit doktor Rugovës në hollin e kuvendit. Nis debati për kryetarin e ri të Kosovës. Mirë mbrëma, jeni me lajmet e mbrëmjes KTV-s. Kryetari Kosovës Ibrahim Rugova do të varroset në Prishtinë, ka thënë sot zëdhënësi presidencës Muhamet Hamiti pas takimit të Këshillit të Varrimit. Derisa koavizioni ka mësuar se vendvarrimi do të jetë në varrezat e dëshmorëve në lagjën Velania. Ndërkohë janë lutur qytetarët e Kosovës që të respektojnë orarin e homazheve që po bëhet në hollin e kuvendit të Kosovës, duke rikujtuar që orari i vizitave është prej orës 9 deri në orën 18. Trupi i pajetit presidentit të Kosovës Ibrahim Rugova nga rezidenca në lagjën Velania në orën 8:40 minuta zhvendosur në hollin e kuvendit të Kosovës. Liderët vendorë dhe ndërkombëtarë si dhe personalitetet të shumta janë rreshtuar për t'i bërë atij nderimet e fundit. Familja e ngushtë e presidentit të Rugova, gruaja Fana, djemt Mendimi dhe Uka, si dhe vajzat e Uta, kanë qëndruar pranë të ndjerit dhe kanë pranuar ngushëllimet e shumë qytetarëve. Presidenti të Kosovës, doktor Ibrahim Rugovës, janë përkurur sot para trupit të tij të pajetë shumë personalitete të jetës politike, shoqërore e kulturore. Liderët të vendës dhe ndërkombëtarë që nga momenti kur është vënë trupi i pajetit kryetarit të ndjerë në hollin e kuvendit të Kosovës janë rreshtuar për t'i bërë atij nderimet e fundit. Garda ceremoniale e trupave mbrojtjes të Kosovës po qëndron pranë arkivolit të trupit të pajetit të kryetarit Rugova për t'i bërë rojen deri. Liderët fetar të gjitha konfesioneve, secili në mënyrën e vet, janë lutur për qetësinë shpirtërore të ndjerit. Familja e ngushtë e presidentit Rugova, gruaja Fana, djemt Mendimi dhe Ukasi dhe vajzat e Uta kanë qëndruar pranë të ndjerit dhe kanë pranuar ngushëllimet e shumë qytetarëve. Emocionet nuk i kanë përmbajtur as ministrat. Veprat i don vetët frizimi i gjithë neve dhe gjeneratave për shtetin e Kosovës dhe për familjen e madhe, për pa cilin Evropa do të jetë e mangët. Dhimbje shumë e madhe për Kosovën është një moment e për i fështirë, për qytetarët e Kosovës, për institucionet. Po janë duke ju bërë ndërimet të merituara presidentit Rugova, këto që po e shefni dhe ato që ka bërë. Qytetarë të shumë të kanë bërë homazhe duke vënë lule dhe janë shënuar në librin e ziz. Nuk ka munguar as ndërhyrja e ndihmës së shpejtë. Disa prej qytetarëve i është nevojitur edhe ndihma mjekësore për shkak të lodhjes para pritjes me orë të tëra para kuvendit të Kosovës në acarin e ditës. Sot është dita e parë e ziz kombëtare në Kosovë, e cila do të vazhdojë edhe 14 ditë të tjera. Institucionet arsimore nuk do të punojnë deri të premten, kurse të gjitha aktivitetet kulturore dhe sportive janë anulluar për dy javët e ardhshme.
Sesioni është një moment mjaft I rëndë për popullin e Kosovës dhe për shqiptarët në tansi, për shkak se e humbëm arkitektin e pambarësisë së Kosovës. Dhe unë mendoj se derisa të pavarësohet pambarësia e Kosovës dhe të institucionalizohen institucionet e Kosovës, presidenti nuk do të vdes kurrë. Për shkak se ai është I pori I cili e mori opsionin e pambarësisë dhe e mbrojti deri në fund. Ai ka lënë një vepër shumë të madhe. Edhe jam mburremi me të, ka që më tarqë. Nga kemi ardhë për djekin e presidentit, një jem shumë piklum, është një humbje madhe për qëtë poplin shqiptar, ku do që ashtë anë manë botës, shti është zavendësohet presidentës të Kurugova, kemë emocione, zishtë kasë kasë. Ne në ardhë më mletë të tonë me po kryetarin, si në që atë e këna pasë sytë tonë, edhe këna pritë me pasë liri I, Sot, në ka qëllu në vend të ligë, që më në një mua dhe shka këj në ka hek. Ta që kemë synë të atjerë në vyshin, falimiret për tyne. Në që të këna pasë dhe spije, edhe këna pasë babë. Që këna kanë gjohë, bëta më to. Se njësë në kanë gjohë, Kosovën, kur në Ibrahimi në ka të fillu e. E sot, onë dhe në pasë dhinte për to. Du në natë të ditë më kakajtë për to. Se këj baba jo në konë. Na kanë ndajtësijat. E din që kanë I hek. E sëtë duhet me pështet që ati drejtit. Me në pështu poplin, jën të I hek. Tri ditë pas vdekjes së kryetarit Ibrahim Rugova, nis debati se kush do ta trashëgoj postin më të lartë në vend. Ushtruesi I detyrës së kryetarit të Kosovës, kryeparlamentarin Nexhat Daci, ka thënë se LDK-ja nuk do të lejoj krijimin e kurfar fraksionesh dhe zgjedhja e kryetarit do të bëhet duke respektuar kornizën kushtetuese. Alush Goshi, shefi grupit parlamentar të LDK-s, pastaj Fatmir Sejdiu dhe Nexhat Daci, janë emrat nga partia e kryetarit Rugova, për të cilët tashmë ka filluar të flitet se mund ta zaventsojnë në postin e tij. Ndërsa si kandidat të mundshëm jashtë koalicionit qeveresës LDK-AK, në ndonjëri aranjim institucional, më së shumti përmendet Bajram Rexhepi I PDK-s dhe veton së roli Partisë Reformiste Ora. Burimet të koalicionit brenda LDK-s tonë Alush Gashi e ka për krahjen e numrit më të madh të kryesisë së LDK-s dhe ka më shumë gjasa se dy kundër kandidatet e tjerë të përmendur që tjetë presidenti arshëm I vendit. Mirë po besohet se dhe në gjatë datë që gëzon më tepër për kraje jashtë partisë ti, nga Alianca për Armëninë e Kosovës, nga të cilët shihet si kumbar I koalicionit qeveresës si dhe PDK-s, për shkak të afërsisë ti të fundit me kreun e kësaj partije Hashim Thaçi. Si do që tjetë drama për zgjedhjen e kryetarit të ri të Kosovës, ligjërisht nuk mund të zgjasë më shumë se 25 ditë. Kjo është e qartësuar në bazë të kornizës kushtetuese të amandamentit numër 38.9.2.10. Lajmet qendrore. Qytetarë nga e gjithë Kosova po bëjnë homazhe para arkivolit të kryetarit Rugova. Presidenti Bush ngushëllon familjen Rugova dhe popullin e Kosovës. Shikues të nderuar, mirëmbrëma, fillojmë edicionin qendror të lajmeve të televizionit publik të Kosovës. Arkivoli me trupin e pajet të kryetarit të Kosovës Ibrahim Rugova u bart herët në mëngjes, nga selia e rezidencës së tij në Velani dhe u vendos në hollin e kuvendit të Kosovës, ku qytetarë të shumë dhe përfaqësues të institucioneve vendore dhe ndërkombëtare kanë bërë homazhe. Arkivoli me trupin e pajet të kryetarit të Kosovës Ibrahim Rugova u bart herët në mëngjes nga selia e rezidencës së tij në Velani dhe u vendos në hollin e kuvendit të Kosovës, ku do të qëndroj deri më 26 janar. Homazhet për kryetarin Rugova filluan para orës 9 të mëngjesit dhe do të vazhdojnë deri në mesnatën e 25 janarit. Aty janë edhe antarët e familjes së presidentit, bashkëshortja Fana, djemt Mendimi, Euka dhe vajza Teuta. Pran arkivolit qëndrojnë pjestarët e gardës së trupave të mbrojtjes së Kosovës. Homazhet e para I bën zyrtarët e institucioneve të Kosovës dhe atyre ndërkombëtare. Qytetarë të shumët janë duke I bërë homazhe kryetarit Ibrahim Rugova, I cilin nga orët e mëngjesit është vendosur në hollin e kuvendit të Kosovës.
Një numër i madh i qytetarëve, gjithandej trojeve shqiptare, janë nisur për të bërë homazhe pranë arkivolit të kryetarit Rugova. Pavarësisht motit të ftohtë, qytetarët janë duke pritur në radhë të gjata për të hyrë në holin e kuvendit. Kosova humbi udhëhecin e saj të madh, simbolin e unitetit, njeriun që me veprimtarinë e tij ndërroi rrjedhat e historisë së Kosovës, u tha në mbledhjen komemorative të kryesisë së lidhjes demokratike të Kosovës. Lidhja demokratike e Kosovës mbajti sot mbledhjen komemorative në nderim të jetës dhe veprës së kryetarit Ibrahim Rugova. Nën kryetari i lidhjes demokratike Kol Berisha tha se Kosova humbi udhëhecin e saj të madh, simbolin e unitetit, njeriu që me veprimtarinë e tij ndroi rrjedhat e historisë së Kosovës. Në mbledhjen komemorative morën pjesë edhe kryeparlamentari Nejat Daci, kryeministri Bajram Kosumi dhe zyrtarët e lartë të lidhjes demokratike. Krijoi institucionet e pavarura, thej propagandën e shurë madhe mbi 200 vjeçare serbe, antishqiptare, dhe vuri bazat e forta të një shteti të ashëm dhe sovran të pavarur, por nuk arriti ta përjetojë dhe pavarësinë e saj e tij formale. Kurse kryetari i kuvendit të Kosovës Nejat Daci u shprese për një popull të vogël siç jemi ne, është shumë e vështirë ta zëvendësojmë humbjen e kryetarit Rugova. Ndihem krenar që i takum epokës më të ndritshme që Kosova ka patur ndonjëherë në histori. Mbledhje përkujtimore u mbajt edhe në Institutin Albanologjik të Prishtinës, ku kryetari Rugova punoi më se 20 vjet. Punonësit e Institutit Albanologjik të Prishtinës janë krenarë që kanë punuar me kolosin e historisë sonë kombëtare dhe mburrën se janë aty ku është formuar intelektualisht kryetari i parë i Kosovës, Dr. Ibrahim Rugova. Jemi sot këtu së bashku për t'i bërë ndërimin e fundit një njeriu të urtë, një personaliteti të rrallë intelektual që u bë shembull se si njeriu i frymëzuar me ideale, me punë të përkushtuar. Shokun tim të fakultetit edhe të posdiplomës Ibrahim Rugovën e kujtoj me respekt të madh. Doktor Ibrahim Rugova ka qenë një koleg i afërt, i përshtatshëm për bisedë, për shkëmbim mendimesh, por edhe pse ka pasur fushën e letërsisë si fushë përkatëse, kështu specialiste për studim, a është interesuar edhe përgjithsisht për disa çështje përgjithshme albanologjike. Unë po e përmendi vetëm. Lidhja e shkrimtarëve të Kosovës ishte vendi ku presidenti Ibrahim Rugova bashkë me intelektualët tjerë të Kosovës zhvilloi aktivitetin e tij letrar dhe patriotik në fund të viteve të 80-ta dhe në fillim të 90-tave. Si kryetari kësaj lidhjeje, doktor Ibrahim Rugova ka dhënë një kontribut të shquar në avancimin e vlerave letrare dhe ka sjellë një frym të re në letërsinë shqiptare, vlerësojnë bashkëpunëtorët e asaj kohe. Ishte një personalitet që ishte shumë i hapur ndaj trendeve. Dhe kjo personalitet, kjo hapje është shprehë edhe në shkrimet e tij, se është personaliteti i parë kulturor, intelektual që në botimet e tij ka thyr barrierat ideologjike, flas për brenda hapësirës shqiptare. Doktor Basri Çapriçi thekson se roli i Rugovës në jetën intelektuale të Kosovës është i një rëndësie të veçantë, nga se ai ja ka dhënë ritmin modernitetit të kulturës shqiptare në Kosovë për më se 2 dekada. Ka qenë fat ta njohësh dhe të punojsh apo të jesh së bashku në projekte të ndryshme me doktor Rugovën. Me rastin e vdekjes së kryetarit të Kosovës Ibrahim Rugova, kuvendi komunali Prishtinës ka mbajtur një mbledhje komemorative me qërast nga të pranishmi u tha se figura dhe personaliteti Rugovës do të mbesin gjatë në kujtes dhe boshllëku i mungesës së tij duhet të arrihet vetëm me unitet. Kryetari Rugova në mbledhjen komemorative të kuvendit të komunës së Prishtinës u vlerësua si një ndër personalitetet e para që pati guxim t'ia kthej shpinën kampit komunist, duke u shndërruar kështu në prijes drejt demokracisë dhe botës së qytetruar. Që tash po na mungon dhe do na mungojë gjatë lideri karizmatik Dr. Ibrahim Rugova, i cili për 16 vjet u sfidua me momentet më të rënda, më dramatike dhe më jetike në ballë të shqiptarëve të Kosovës. Për 16 vite udhëhoqi lidhjen demokratike të Kosovës dhe Kosovën drejt shtetit pavarur, demokratik dhe sovran të Kosovës. Presidenti Rugova do të na mungoj shumë dhe boshllëkun dhe mungesën e ti, klasa politike dhe populli shqiptar mund të mbuloj vetëm me një unitet. Kosova nuk do të jetë njësoj si me kryetarin si pa të, vlerësoi kreu i pushtetit lokal Ismet Beqiri,
duke vënë pak se duhet vazhduar rruga e trasuar nga ai. Qytetarët e kanë përjetuar rënd vdekjen e kryetarit rrugove. Mira qytetarë nga të gjitha anët e Kosovës kishin ardhur për të bërë homazhe pranë trupit të vajet të kryetarit rrugove, i cili ndroi jetë dy ditë më parë. Ata vlerësojnë figurën e tij si ideator dhe themelues i shtetit të Kosovës, ndërsa vdekjen e tij si një humbje të madhe për vendin. Rrugova ka qenë një njeri i maqëm, njeri bujar, njeri e ka kuptu poplit këtë pavarësi që duhet me kuptu pavarësia që ka hjek poplit deri sën e për ata krejt jetin e ka kushtu e kisajna, punë pavarësis. Ashtë një burin madhë, një simbali kombit që hinë në radhën e shqiptarë matë ndaj, jo në radhën, por në krytë radhës kombit shqiptarë, është i vabdesh. Po, është i pashoq, i pashoq është dhëmbje madhë për gjithë Shqiptarët anë kanë botës. Katastrofe zë vdekjen e tina. E pas zëvencus në është. Si është një Kosovë një pas rrugovës, faktisht pas vdekjes tina? Po në pas vdekjes tina, kemë njerëz në disin me odhesë. Në boshin unik. Ka me tregu dhe historia, shka që një Ibrahim Rrugova është njeri shumë i madh, i paluatshëm, për që është në kombëtare. Edhe nëse dikush ka pasu rrejt, ajë nuk e ka urrejt kur kanë. Ajë nuk i ka thonën as kujna, nuk ja ka këthyje me të keqë, po është mënume me të mirë, me avyt popullin. Ajë ka të rengu mbështinë e ti, si do mbështë ndaj atyre që kanë kritikue, andoshta dhe ka pasu ofendime, por butësia ti, e ka bo matë malë. Bese që urësia, bujaria dhe vepra ati do të naprim për para që të vazhdojmë këto shka, amanetet e ti di kryen. Ka qenë vullë e Kosovës? Kemi hu për djeri e kalibrit botëror, në kalon shumë keqë, a i ka vu të belet e shtetsis Kosovës, në vjen keqë, nuk mund të të arritë dheri në fundë. Mirë për kemi hu për djeri jashtë zakonisht të madhë, i madhë do të betet, për gjithë mund, për ne. Kryetari i Serbisë Boris Tadić ka deklaruar sot se do të kërkoj nga UNMIK-u që t'i mundësohet të marë pjesë në varrimin e kryetarit të Kosovës Ibrahim Rrugova. Është trendi elementar që presidenti i Serbisë të shkojë në Kosovë, e cila është pjesë e territorit të këtij vendi dhe integritetit të tij, dhe t'i shprehi respekt meritor ndaj përfaqësuesit politik të shqiptarëve të Kosovës, ka thënë Tadić për mediat e Beogradit. Do të ndrojmë temë të informacioneve dhe të kalojmë në ngjarje. Rikthehemi prapë ngjarjes kryesore në vend. Nga Shqipëria njoftohet se në funeralin e kryetarit Rrugova do të marrë pjesë një delegacion prej 30 anëtarësh i kryesuar nga presidenti Alfred Mojsiu. Kuvendi i Shqipërisë ka mbajtur mbledhje komemorative me rastin e vdekjes së presidentit Rrugova. Kuvendi i Shqipërisë organizoi në këtë mbrëmje një mbledhje të veçantë homazhi në nderim të figurës së presidentit të ndjer Ibrahim Rrugova. Krye parlamentarja Josefina Topalli në fjalën e lamtumirës që paraqiti për presidentin Rrugova, në emër të kuvendit të Shqipërisë shprehi dhimbjet dhe ngushëllimet më të sinqerta familjes Rrugova, presidentes, parlamentit, qeverisë dhe mbar popullit të Kosovës për humbjen e mitit të pavarësisë, siç ajo e thelsoi doktor Rrugoven. Për të gjithë shqiptarët, presidenti Rrugova mbetet rilindas i shekullit të 20, politikani larg pamës, heroi paqes, shqiptari që inspiroi botën në rezistentën paqësore ndaj okupimit të Miloševićit. Në misionin e veçantë të pavarësisë, doktor Rrugova fitoi respektin ndërkombëtar, tha në këtë mbledhje omazhi zonja Topalli. Me karakteristikat e një politikani larg pamës dhe paqësor, me mentalitetin perëndimor, me sensin e holl politik e kulturor, presidenti Rrugova e dinte se çfarë duaj popullit e vet. Është kjo arsye, sipas zonjës Topalli, që e bëri atë babain e pavarësisë së Kosovës. Shqiptarët në Kosovë pikrisht nga ky fakt do të dinë të gjejnë forcën përmes dhimbjes për të vazhduar qetësisht rrugën për të fituar të drejtën e tyre për vetvendosje. Vdekjen e presidentit Rrugova, kryeparlamentarja Topalli e quajti një humbje të madhe për të gjithë kombin shqiptar, Ballkanin, Evropën dhe tërë liridashësit në botë, por misioni i pavarësisë është arritur tashmë, tha ajo. Shikues të nderuar, mirëmbrëma, filloj me edicionin qëndror të lajmeve të televizionit publik të Kosovës.
Vjetra mira njerëz nga të gjitha viset shqiptare, pavarësisht temperaturave të ulta dhe vështërsimit të qarkullimit për shkak të dëborës dhe ngricave, edhe sot kanë bërë homazhe para trupit të pajet të kryetarit Rugova. Qytetarët që kishin ardhur në Prishtinë për të bërë homazhe para trupit të kryetarit Rugova, e vlerësojnë lart personalitetin e tij si udhëheqës dhe vdekjen e tij e cilësojnë si një humbje të madhe për vendin. Që nga orët e hershme të mëngjesit, mira banor nga vendet e ndryshme i kanë vërshuar tani më rrugën qendrore të Nëna Terezë duke i bërë homazhe për presidentin e Kosovës Ibrahim Rugova. Ata thonë se kjo është gjëja më e vogël që mund të bëjmë për kryetarin e parë të Kosovës. Për kundër motit të ftohtë, qytetarët nga të gjitha viset e Kosovës së vazhdojnë të presin me radhë për t'i dhënë lajmërimin e fundit kryetarit të Kosovës. Ne jemi prej fshatit Cers, prej vendindjes presidentit, edhe ne nuk mund të përshkrujmë me pak fjalë personalitetin e presidentit të Kosovës. Ai ka qenë njëri i urtë, i guximshëm, i mençur, që edhe krejt bota është duke e thënë tash, edhe na si fshat, si vendlindje, jemi krenarë që e patëm dhe gjithmonë do tjetë në zemrat tona. Edhe 10 herë më konë ashtirë, nuk ka problem për presidentit tonë. E humbën njërin matë të matë të gjitha kohënave, shqiptarin matë të matë Kosovës. Zoti im shiroft. Unë njërë tilë ka mirëtu më spaku një sakrifis të tilë të populatës. Sa e të rjetën ja kushtek të poplit me punën ti, me mundën ti, me angazhimin ti. Pra ndaj kjo është një gjithë që shumë e vogël që mund të bëjmë një për te. Dhe mbja shumë e male, mirë po është edhe krenale që këmë pasë njërë të tilë. Shumë kesh për njërë jetën. Dhe që ka më në thoni më shumë? Mujë me thoni ma shumë që shumë po më dhimbet, edhe më buremi që e patëm, edhe që e humë për të shtë. Te për të pikluar, sa në hujnë me përshkru. Zoti e bekoft Kosovën, Zoti e bekoft Ibrahim Rugovën, Zoti e mëshiroft shpirtin e Ibrahim Rugovës. Koha shumë e ftohtë nuk ishte pengesë për qytetarët e vendit, të cilët nga të gjitha viset e Kosovës erdhën në hollin e kuvendit për të nderuar edhe njëherë presidentin e tyre të vdekur. E quajtën baba të kombit, njëri të paqes, njëri që e bëri Kosovën të njëjtë ndërkombëtarisht. Humbjen e presidentit e shohin si humbje të madhe për vendin ton, sidomos në momentet historike në të cilat ndodhet vendi ynë. Holli i kuvendit të Kosovës ka bashkuar edhe udhëhecit vendor pa dallim bindjesh politike. Personalitetet të larta politike i kanë bërë omazhe presidentit Rugova. Shumë prej tyre kanë shkruar edhe në librin e Ziz. Para veprës të mëdha, para emrit të tij, për kushtimit që kemi pas nderin edhe fatin që kemi bashkëpunëtor të tij, kemi shumë vështirë me fol. Po mendoj një humbje madhe për Kosovën në momentet vendimtare. Po largohet nga Kosova një ndërtuesi i historisë së re. Dhe sigurisht se mungesa ti do të ndihet, por populli i Kosovës ka për obligim që mesazhet e tij të çojë deri në fund. Familja e presidentit Rugova ka pritur ngushëllime të shumta si nga qytetarët ashtu edhe nga personalitetet e larta politike. Holli i kuvendit të Kosovës do të jetë sërish i hapur edhe gjatë ditës së sotme që nga ora 9 e mëngjesit. Ndërkaq grupi ekzekutiv i Këshillit për varrimin e presidentit Rugova pas një takimi që mbajti mbrëm vlerësoi lart sjelljen dinjitoze të qytetarëve të Kosovës, të cilët në numër të madh po bëjnë omazhe para arkivolit të presidentit Rugova, ndërkohë që nuk ka njoftuar ende për lokacionin se ku do të prehet trupi i presidentit të ngjerë. Koordinatori
Kryetari për media Këshillit Organizativ për Varrim Muhamet Hamiti tha se në këtë kohë u vlerësua shumë edhe puna e shërbimit policor të Kosovës dhe trupave mbrojtëse të Kosovës, por edhe puna e institucioneve të tjera të përfshira në organizimin e varrimit të presidentit Rugova. Masat e nevojshme për sigurimin e një sigurie globale. Zyrtarët e shërbimit policor të Kosovës njoftojnë se gjendja e sigurisë në Kosovë është e qetë dhe se policia e SHPK-s gjendet në çdo pjesë të kryeqytetit për të evituar problemet e mundshme. Duke vlerësuar se pritet një numër i madh qytetarëve që do të bëjnë homazhe mbi trupin e pajtë president Rugova, policia ka vendosur që rruga në Natërez, prej hotelit Grand e deri te ndërtesa Kuvendit, deri te enjte të mbyllet për qarkullimin e automjeteve. Familjes së presidentit Rugova dhe krerëve të institucioneve të Kosovës po i arrin telegrame të shumta ngushëllimin nga udhëheqës të institucioneve vendore, si dhe nga qytetarë të shumtë nga të gjitha viset shqiptare dhe nga diaspora. Në të gjitha këto mesazhe ngushëllimi, shfaqet admirim dhe respekt për figurën madhore të presidentit Rugova, i cili me vizionin e tij filozofike shpëtoi popullin e Kosovës nga humnera e sigurt duke i vënë kështu themelet e shtetit demokratik të Kosovës. Shikues të nderuar, mirëmbrëma. Fillojmë edicionin qendror të lajmeve të televizionit publik të Kosovës. Kanë mbetur edhe disa orë kur qytetarët mund të bëjnë homazhe para trupit të pajet të kryetarit Rugova. Në hollin e Kuvendit Kosovës gjendet gazetaria Blerta Foniqi. Blerta, mirëmbrëma. Blerta, po dëgjohemi? Po, mirëmbrëma. Pra atëherë të riditshi i homazheve për presidentin Rugova do të mbyllet sonte. Ndërkohë që edhe pse numri i qytetarëve të cilët kanë shprehur dëshirën për t'ia bënë nderimet e fundit presidentit Rugova tashmë është zvogëluar, prapse prap ende ka qytetarë të cilët po presin rend për të hyrë në ndërtesën e Kuvendit Kosovës për t'ia bënë nderimet e fundit presidentit Rugova. Ndërkohë që këtu në hollin e Kuvendit Kosovës për pak çaste prihet të arrijë edhe shefi
kujdes për politikë të jashtme dhe siguri Javier Solana si dhe komisioneri i Bashkimit Evropian për zgjerim Oli Rehn. Ndërkohë që t'ju njoftoj se më herët nderime pranë trupit e pajet të presidentit Rugova ka bërë edhe kongresmeni amerikan Eriot Engel. Ai po ashtu ka zhvilluar edhe një takim të veçantë me kryeministrin Kosumi dhe me kryeparlamentarin Daci. Ndërkohë që sot do të mbyllet koha e homazheve për presidentin Rugova, qytetarë të shumtë kanë vizituar ndërtesën e kuvendit Kosovës dhe kanë nderuar trupin e pajet të presidentit Rugova. Gjatë gjithë ditës, 6 ambulanca, autoambulanca, kanë dalë në shërbim të qytetarve të cilët kanë pas nevoj për ndihmë mjekësore. Dhe si pas informacioneve të fundit, rreth 80 persona kanë kërkuar ndihmë mjekësore gjatë ditës sotme. Po Anit? Po Blerta, shikues të ndëruar, ishte kjo gazetaria jon Blerta Foniqi, drejt për drejt nga kuvendi Kosovës. Ndërkaq, delegacionet të shumta nga vendet të ndryshme kanë paralajmëruar pjesëmarrje në ceremoninë e varrimit të kryetarit Rugova. Disa nga tashmë kanë ardhur. Aeroporti i Prishtinës ishte i strëngarkuar me aeroplan që binin pa ndërprerje delegacione nga shumë vende të botës, të cilat do të marrin pjesë në ceremoninë e varrimit të kryetarit Rugova. Në orët e hershme në Prishtinë ka rritur delegacioni shqiptar i prirë nga kryetari Alfred Mojsiu. Nga Shqipëria në varrimin e kryetarit Rugova do të marrë pjesë edhe delegacioni i oborrit mbretëror i përfaqësuar nga Princ Leka. Për të marrë pjesë në varrimin e kryetarit Rugova kanë arritur edhe i dërguari special i Kofi Ananit për vlerësimin e standardeve Kaja Ide, ish kryeadministratori i Kosovës Mihail Steiner, kongresisti amerikan Eliot Engel dhe shumë të tjerë. A i ka pas një domethënie speciale për mua, kemi pasur shumë bisedime së bashku që mezi prisja t'i bënëm sërish me një knatësi dhe inspirim të veçantë. Rugova do t'jetë një person që do t'më mungoj jashtëzakonisht në jetën time, dhe se të gjithve këtu do t'na mungoj jashtëzakonisht shumë. Me të vërtet kam dashur shumë që të vi këtu dhe të shprej thell nga shpirti im, ngushëllimet dhe admirimin për atë dhe për çdo gjë që ka bërë ai për Kosovën dhe njerëzit e tij. Respect and admiration for him and for everything that he's done for Kosovo and for his people. You know, when I got this message on Saturday, kur e mora këtë lajm të shtunën, e kam ditur menjëherë se duhet të kthehem sërish në Kosovë. Ne kemi punuar së bashku me kryetarin Rugova, i cili ka pasur një vizion të madh për Kosovën. Është një humbje e rëndë posaçërisht për Kosovën. Mendoj që presidenti i ka kushtuar tërë jetën e tij një Kosove demokratike, paqësore dhe prosperuese, dhe kjo është ajo që ai ka lënë në trashëgimi. Pikëllimi i njerëzve të Kosovës mund të shndrohet në një pozicionim të bashkimit të gjithë politikanëve të Kosovës dhe të punojnë së bashku në drejtim të vizionit të kryetarit Rugova. Pas kësaj, unë mendoj se do të jemi në rrugë të mirë për zgjidhjen e statusit pa marrë parasysh vështirësitë që do na dalin përpara. Jam shumë i pikluar për vdekjen e shokut tim më të mirë, doktor Ibrahim Rugovës. Njerëzit e Kosovës kanë humbur një lider të shkëlqyeshëm, ndërsa unë kam humbur një shok të jashtëzakonshëm. Unë kam ardhur këtu të shpreh ngushëllimet e mia familjes Rugova dhe të gjithë njerëzve të Kosovës. Unë vi këtu t'i sjell përshëndetjet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe natyrisht të familjes sime, si dhe ndjenjat e mia të ngrohta për njerëzit e Kosovës, për familjen Rugova në veçanti. Doktor Rugova na ka mësuar të gjithë neve shumë porositë të mira, e ato janë që të jemi paqësor dhe të punojmë shumë dhe padyshim se së shpejti do ta festojmë pavarësinë e Kosovës. Në orët të mbrëmjes ka arritur edhe delegacioni i Turqisë. Delegacionet tjera që kanë konfirmuar pjesëmarrjen e varrimit të kryetarit Rugova janë: nga NATO delegacioni gjashtëantarësh i udhëhequr nga admirali Ulri. Nga Bashkimi Evropian marrin pjesë dy përfaqësues, Javier Solana dhe Stefan Lehne. Nga Komisioni Evropian e varrimit të kryetarit Rugova merr pjesë Oli Rehn. Nga Pakti i Stabilitetit Erhard Busek. Delegacioni Macedonisë kryesohet nga kryetari Branko Crvenkovski. Delegacioni dyantarësh i Vatikanit përfaqësohet nga arcipeshkvi Pierluigi Celata. Delegacioni dymbëtantarësh i Gjermanisë udhëhiqet nga ministri i jashtëm Frank-Walter Steinmeier. Delegacioni tetantarësh i Francës udhëhiqet nga ministra për çështje evropiane Catherine Colonna. Delegacioni Britanisë së Madhe përfaqësohet nga ministri për Evropë Douglas Alexander. Nga Italia merr pjesë ministri i punëve të jashtme. Nga Holanda ish ministri i jashtëm dhe drejtori i Ballkanit.
nga Rumania zëvendës ministri punëve të jashtme. Slovakia përfaqësohet nga sekretarja shtetit Magda Vasarjova. Zvicra përfaqësohet nga ministri jashtëm Michel Kalmirej. Çekia përfaqësohet nga përfaqësuesi i dhomës së lartë të parlamentit Peter Pithard. Delegacioni nëndërtarësh i Slovenisë përfaqësohet nga kryetari Anes Drnovšek. Austria përfaqësohet nga ministrja e jashtme Ursula Plasnik. Kroacia përfaqësohet nga kryetari Stjepan Mesić. Hungaria nga sekretari i shtetit Vilmos Zabo. Suedia, Rusia, Lituania, Izraeli, Irlanda, Egjipti, Kanada, Ukraina, Danimarka, Finlanda përfaqësohen nga ambasadorët e këtyre shteteve në Beograd. Pjesëmarrje në varrime ka paralajmëruar edhe krye negociatori për bisedime Kosovë-Serbi Martja. Delegacioni i shtetit shqiptar, i cili do të marrë pjesë në ceremoninë e varrimit të kryetarit të ndjer Ibrahim Rugova, me të arritur në Prishtinë ata kanë bërë homazhe dhe kanë shprehur respektin pranë trupit të kryetarit të ndjer të Kosovës Ibrahim Rugova. Gjatë takimit të zhvilluar me krye parlamentarin e gjatë daci, presidenti i Shqipërisë theksoi se ka vendosur të dekorojë kryetarin e ndjer Rugova me dekoratën më të lartë të Republikës së Shqipërisë me urdhrin e flamurit kombëtar. Uroj dhe shpresoj që politika kosovare, gjithë populli kosovar i bashkuar, dhe shkoj përpara për realizimin e ëndrrës së Rugovës, për realizimin e ëndrrës të shqiptarëve të Kosovës. Kosova edhe në momentet e zi së thellë dhe të vëmbjes madhe, sot është ma e fort e përbalon ma dinjitetshëm, sepse në Prishtinë është në përbërjen ma të fuqishme të faktorit shqiptarë. Vdekja e kryetarit Rugova është vlerësuar humbje madhe për të gjithë shqiptarët. Delegacioni i shtetit shqiptar ka premtuar për krahjen e plot në realizimin e pavarësisë së Kosovës. Kryeministri Sali Berisha tha se duke ndarë dhimbjen për këtë humbje të madhe, kemi besimin se presidenti Rugova ishte produkti moralit të popullit të Kosovës. E afmja është e sigur të garantuar urheqja politike e Kosovës dhe qyretarës të Kosovës. Qeshtjen për cilën presidenti i tyre luftoi me aq përkushtim, do ta çojnë përpara një Kosovë europiane të lirë, të pavarur, të integruar në botën e qytetëruar, faktor paqe, stabiliteti në rajon. Në fakt në takimin e fundit që unë pata me presidentin Rugova një muaj më përpara, mund të them që më ka impresionuar jashtëzakonisht digniteti me cilën ai përballon të betejën e tij të fundit. Atë sa asë nuk godzova ta pysja për shmetin e ti. Gjithkos, folën vetëm për Kosovën dhe për pavarësin si diçka të shma të realizuar. Delegacioni shqiptar ka zhvilluar takim edhe me kryeministrin Kosume. Ndërkaq pas takimit me shefin e UNMIK-ut, Jesem Petersen, kryeministri Sali Berisha, deklaroj si kanë siguruar Petersenin se do të bashkëpunojnë në drejtim të paqes dhe stabilitetit. Si pas Berishës, Tirana zyrtare ka besim në udheqen politiket e Kosovës dhe do të mbështet cilin do politikan që do të zgjidhet presidenti ardhshëm. Edhe presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës George Bush ka bërë të njohur delegacionin shtetëror amerikan i cili do të udhëhiqet nga Alfonso Jackson, ministër në qeverinë amerikane. Të ndjekim raportin e korrespondentit ton të rregullt në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Jah Zenuni nga provina e komunës së Gjakovës është nisur sot që në orën 6 të mëngjesit për në Prishtinë për t'i bërë homazhe presidentit të Kosovës Ibrahim Rugova. Ai ka pritur në radhë deri në orët e pasdites për t'i bërë nderime presidentit për shkak të numrit të madh të qytetarëve të cilët kishin mësyrë edhe sot kryeqytetin nga anë të ndryshme të Kosovës. Jah thot se një president ka pasur Kosova dhe çdo sakrificë është e vogël për të nderuar jetën dhe veprën e tij. Jemi më të ndershëm, më të madh, më të mirë s'ka në këtë tokë. Për të kalzofun në këtëri njerëzit, që 5 ore gjysë jem ka presë edhe 5 ratë që imë rëndat. Të kalzon popli vetë, kalzon në e ratinit, kalzon. Temperaturët e ulta që kam bretruar edhe gjatë ditës e sotme dhe pritit e gjata në Kolon nuk ishen penges për qindra e mira qytetarë për t'i kryer homazhet ndaj të parit të vendit. Jo marë për Ibrahim Rugovën, se kum desh me gjithë zemën, edhe kum votu që 4 herë, edhe për tonë, lumja i për shpirtin e jetë. Për popull ton ka liftue, për popull ton ka hec, faleminderit për tina, borë ma e mirë nuk ka pas, edhe matë mirë se ekziston mo në vendin ton.
a ju konë shumë njëri mirë, shumë ke që kena një kur kënë lojmin, kur e kena marë vesh që ka vdikë. Por tashti për fshemo, deri tashti për polata nuk e kanë ditën se ku shukon rrugova, e sot ma mërmenja që sot dhe shojnë kretë ku shukon. Borë mirë këtë botë, e borë më të mirë nuk ka pasë, e nuk ka me pasë. E haki lasë nësë këtë Kosovën. E më rëtë nesës të u të eri tashtë kemi pasë kryetarë. A më këtonë ne o lërësoj shumë të madhe, për ata dhe kom marë. Presidenti Irgova është një njeri i shmuar për poplin shqiptarë. Ajo është njeri i madhë për neve, ajo është baba jonë. Ajo i cili për një kohë të shkurt në është lëjë për okupimin serbë. Por kujtimi ti do jetë për jetë të jetram në historinë e kombit dhe të historisë botërore, pa harruar edhe atë diplomacisë ndërkombëtare. Acari dhe pritit e gjata kanë bërë që një numër i madh i qytetarëve të kërkojnë ndihmë mjekësore. Sipas drejtorit të Drejtoratit për Shëndetësi dhe Mirëqenie Sociale të Komunës së Prishtinës, vetëm gjatë ditës së sotme janë trajtuar mbi 100 persona. Sot sipas është luksi më i madh i tyre, domun numër më i madh që kërkojnë ndihmë prej mjekësorëve së sot ditëve të tjera. Kryesisht ankesat e tyre nga hipotermia, domun temperaturat e ulta dhe hipotensioni, ulja e shtypjes së gjakut. Këta pas qytetarë me ne trajtojnë në ato ambulancët tonë të cëtë janë statike dhe rastet pak më të rënda transportojnë drejt për drejt në janë të mërndinë fejtë mjekësore, ku të gjithë ka ndime e por dhe janë dhënë infuzion dhe janë këthyën në shtepin e gjendje të mishën e cëtësore. Si pas drejtorit të Drejtoratit për Shëndetësi të Komunës së Prishtinës, për të dalur në ndihmë qytetarëve janë mobilizuar të gjitha qendrat e mjekësisë familjare, ndërsa vetëm në rrugën kryesore të kryeqytetit gjatë tërë ditës kanë qenë të angazhuara 6 autoambulanca me 6 ekipe mjekësore. Për mbajtjen e rendit, ndërkaq u përkujdesën pjesëtarët e shërbimit policor të Kosovës. Jemi rikthyer në këtë bisedë, po flasim sonte pikërisht për presidentin e Kosovës, i cili ndroi jetë ditën e shtunë, zotin Ibrahim Rugova. Kemi folur në pjesën e parë për personalitetin e zotit Rugova, për le të themi kontributin e tij në politikën kosovare dhe jo pa qëllim edhe titullin e emisionit sot e kemi vënë Rugova, drithiet e një presidenti natyrisht.
pas familja Rugova, përfaqësuesit e institucioneve dhe shumë qytetarë kanë bërë homazhe duke vënë kurora lulesh pranë varrit të kryetarit të ndjerë. Kryetari i Kosovës, dr. Ibrahim Rugova, është ndarë nga jeta të shtunën në ora 11:38 minuta në rezidencën e tij në lagjen Velania të Prishtinës. Ai vdes në shtëpinë e tij duke pasur përreth familjen, mjekun, personal me stafin dhimës nga vendi, si edhe mjekët Amerikan. Kryetari i Kosovës, Ibrahim Rugova, ka ndruar jetë në fazën terminale të smundjes primare. A e vunde nga kanceri në mushkëri, me cilin ishte diagnostikuar në fund të gushtit të vitit 2005. Radio Televizioni Kosovës do të bëjë transmitimin drejt për drejt të të gjithë ceremonisë së varrimit. Grupi për media i Këshillit për organizimin e ceremonisë së varrimit të kryetarit Rugova dje vonë pasdite i ka bërë të ditura të gjitha detajet e ceremonisë së sotme të varrimit të kryetarit Ibrahim Rugova. Dr. Ibrahim Rugova, kryetar i par i Kosovës, ka ndruar jetë të më 21 janar në orën 11:38 minuta. Për 3 ditë me radhë, qytetarët e Kosovës, përkatësisht nga gjitha viset ku jetojnë shqiptarët, i kanë bërë homazhe trupit të pajetë të kryetarit Rugova në hollin e kuvendit të Kosovës. Homazhet kanë zgjatur deri në mbrëmë vonë, ndërka që sot prej orës 8 deri në orën 9 ndërimet e fundit automjeteve të transportit të mangrave, që sot nga ora 7 deri në orën 19 të ndërpritet transporti i madhe në gjitha rrugët magistrale dhe rajonale të Kosovës. Janar, është vitit 1945, pa i mbushur 2 muaj, komunistët Jugoslav i apushkatojnë babajn dhe gjyshin. Janë këto pamje të kortezhit mortor. Pjesëtarët e trupave të mbrojtjes së Kosovës në nderim të kryetarit të Kosovës Ibrahim Rugova. Thank you.
janë përfaqësuesit e institucioneve vendore dhe kombëtare në përcjellje të kortezhit funeral, cilin këto çaste kalon pranë Skënderbeut në qendër të Prishtinës. Vdekja e kryetarit Rugova nga biografia e kryetarit Ibrahim Rugova veçojmë çmimet dhe titujt ndërkombëtar me të cilat ai u nderua. Çmimi për paqe i fundacionit Litzer në Danimark i unda në vitin 1995. Në vitin 1996 nërkaq shpallë doktor Mderi i Universitetit Parisit të tetë Sorbonë në Francë. Në vitin 1998 Parlamenti Evropian
doktor Ibrahim Rugovën e nderoj me çmimin Sakharov. Në vitin 1999, unë da qëmimi për pace i qytetit Münster. Në vitin 2000, qëmimi gjithashtu për pace i Unioni Demokratik të Katalonis në Barcelonë të Spanjës. Në vitin 2003, qëmimi senator në deri i Evropës. Nderi. Ibrahim Rugova është shpallur edhe nga Universiteti i Tiranës. Të mërkurën në kaqë. Presidenti i Shqipërisë, Alfred Musiu, ka thënë se e dekoron me urdhrin më të lartë të Shqipërisë, flamuri kombëtar Ibrahim Rugovën. Falenderoj qeverinë amerikane për kujdesin dhe gjendjes së tij shëndetësore. Varroset me ndërime ushtarake, kryetari i Kosovës Ibrahim Rugova. Qytetarët e Kosovës i dhanë lamtëmirën e fundit liderit e tyre që për 16 vjet u hoqi Kosovën presidentit Ibrahim Rugova. Trupi i pajetit presidentit Rugova me ndërime më të larta ushtarake është bartur nga holli i Kuvendit të Kosovës për në sallën 1 tetori ku zhvillua ceremonia zyrtare me rastin e varrimit të presidentit Rugova. Arkivoli metal i punuar nga disa fije argjendi vendosur në shtratin e topit të nderit të TMK-s, parakaloi gjithë qendrën e qytetit deri në sallën 1 tetori. Për të dhënë lamtëmirën e fundit, presidenti Rugova, Prishtina ishte një koqirë rreth 20 delegacioneve nga mbar bota. Pas ceremonisë institucionale, kortezhi mortori për cilë nga familjarë dhe delegacione të shumta, është nisur drejt varezave të dëshmorve në Velani. Të gjitha rrugët ishin të stërmbushura me mira qytetarë të cilët kishin ardhur për herë të fundit për të dhënë lamtëmirën e tyre liderit shpirtëror të Kosovës. Vendimet më të larta që mund të bën një pushtetit arkivoli presidenti Rugova në pranitë familjarëve më të ngushtë, grua Sfanë, zgjenve mendimet dhe ukës dhe vajzës të utës, është vendosur në banesën e fundit. Tri të shtënë anderin nga njësiti anderit e trupave të mbroqës të Kosovës shënua andarin përfundimtare të presidentit Rugova nga përditshmëria jonë. Pranë varit të president Rugova anderime edhe njëherë bën përfaqësues të lartë politike e institucional, familjare bashkëpunëtor, përfaqësues fetar dhe qytetar të shumët. Varrimi i presidentit të Kosovës nuk i mbylli dyert e familjes Rugova në cërs të burimit. Dekja e të ngjerit Rugova pos si humbje madhe nga familjarët përjetohet edhe si e papritur duke marrë për bazë ankthin e tyre sidomos dekadës së paraluftës kur ka qenë i shënjestruar.
Dëshire pa realizuar e president Rugova mbetet edhe gjetja e eshtrave të babait të tij Uk Rugovës, i pushkatuar bashkë me të atin nga regjimi komunist i Jugosllavisë. Mungesa e president Rugova në skenën politike nga këndvështrimi i familjarëve besohet se nuk do të shënoj ngecje drejt realizimit të synimeve të Kosovës. I lindur në vitin 1924 në fshatin Cërs të komunës së Istogut, presidenti Rugova ndroi jetë të shtunën në mesditë në moshën 61 vjeçare pas një sëmundje të rëndë. Sot fillojmë me të përditshmen e cila ka numrin e parë, është kështu edhe një gazetë re e cila i shtohet numrit të gazetave të përditshme në Kosovë, Iliria Post. Kryetitulli i Iliria Postit është ky: Koha ime po vjen, shihet një fotografi e madhe e ish presidentit të Kosovës Ibrahim Rugova. Bota nderoj. Nderimet më të larta kombëtare dhe ndërkombëtare. Presidenti Rugova parashikoi dhe krijoi të ardhmen e Kosovës dhe të shqiptarëve tri intervista ekskluzive para 12 vjetëve. Kosova dhe bota i dhanë lam të mirën e fundit presidentit të pavarësisë Dr. Ibrahim Rugovës. Më tej në këtë numër, Solana jam i mahnitur me dinitetin e popullit të Kosovës në këto ditë të zisë e të pikëllimit. Vazhdojmë tutje me Kosovën sot. Rugova përcillet me himnin dhe flamurin e tij, Lamtumir president. Tri dështona nderi nga njësiti i nderit i trupave të mbrojtjes së Kosovës sinjalizuan të edhën në mesditë. Vazhdojmë tutje me të përditshmën tjetër lajme ekskluzive. Kosova u nda nga presidenti i pari i saj Ibrahim Rugova. Lamtumir, ky është krye artikulli. Lamtumir president, ky është krye artikulli i kohës ditore. Daci shpërfill iniciativën për zgjedhjen e kryetarit të ri. Burimet kanë vënë në pas se në moment Kosova me dhembje dhe zi u nda dinjitetshëm nga prisi i saj. Prehu i qetë në dheun e Kosovës, Dardanisë antike, presidenti Rugova. Vazhdojmë me të përditshmën tjetër epoka e re. Presidenti Rugova ju dha lamtumira e fundit. Jo larg rezidencës prezidenciale, trupi i pajetit Dr. Rugovës. Vazhdojmë me të përditshmën e fundit që për sot është ekspres. Pacifisti nderohet nga ushtarët. Kosovarët i dhanë nderimet e fundit presidentit të ndjer Ibrahim Rugova, një ceremoni të edhe organizuar dhe me praninë më të madhe diplomatike në historinë e vendit. Në konferencën e sotme për shtyp të lidhjes demokratike të Kosovës, Dr. Ibrahim Rugova paraqiti disa observime mbi situatën politike në Kosovë, si dhe mbi akuzat që po i bën alternativës kosovare nga disa qarqe politike të Serbisë, në veçanti nga ekspozeu i Slobodan Miloševićit në kuvendin e Serbisë, të cilin Rugova vlerësoi si demagogji dhe hipokrizi politike që rezulton nga logjika e dorës së fortë. Në kohën kur rëdhësia serbe shtron si çështje të hapur, çështjen e kufive shtoi Rugova duhet të jetë e qartë, se edhe për shqiptarët vlen çështja e kufive si çështje e hapur. Ai më pas vlerësoi se çështja e Kosovës është tash çështje evropiane. Defilimin e tankëve nëpër disa pjesë të krahinës të ksoj Ibrahim Rugova është i ngjashëm me atë të vitit të kaluar. Mirë po tash shqiptarët kanë mbështetjen e tyre në alternativën kosovare si dhe në delegatët e kuvendit të Kosovës, të cilët mendojnë dhe veprojnë me kokën e vet për fatin e popullit të vet. Në këtë konferencë shtypi Luljeta Pula i njoftoi gazetarët për vizitën dhe kontaktet e delegacionit kosovar në Kopenhagen. Po ashtu gazetarët u njoftuan se sekretari i Lidhjes Demokratike të Kosovës zotri Jusuf Bujovi gjatë vizitës një javshë në Gjermaninë Federale, pas pritjeve dhe bisedave me partitë kryesore të Gjermanisë, dje pati një pritje në Ministrinë e Punëve të Jashtme të Gjermanisë. Për televizionin e Prishtinës, kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës Dr. Ibrahim Rugova dha një intervistë të veçantë. Si vlerësoni situatën më të re në Kosovë pas disa rrethanave të reja të krijuara këto ditë? Po situata ndoshta s'tem gjatë re dhe i përngjan edhe fjalorit politik deri tashëm e vështirë si të themi, por mund të themi lirisht se pas ngjarjeve që ndodhen me kuvendin e Kosovës, me rezistencën normale të delegatëve të kuvendit Kosovës, sidomos me këto vendimet e fundit të kuvendit të Serbisë, po ashtu dhe me ardhjën e forcave të reja, si duket që kryetari i Republikës Socialiste të Serbisë paralajmëroi kinse demokracia e tjera, por si duket
këtë e bëri më shumë me forcë. Marë në përgjësi për këtë gjendje, ne kemi kërkuar që tjetë njerëzit të mësë marrin këtë provokim i cili është ofruar, dhe edhe më tutje të arrujmë durimin dhe gjakëtopsin, sepse ne mendojmë se vetëm në mënyrë të qetë dhe demokratike mund të zgjidhen çështjet. Si mendoni ju për prolongimet dhe rezistencat që po bëhen nxjerrës e ligjeve për organizimin e partive politike në vend dhe në Kosovë, më konkretisht? Po, është evidente se dëshirohet që proceset demokratike në Kosovë të stopohen, pra të cungohen, dhe të mos lejohen. Kjo shihet edhe nga deklaratat e zyrtarëve të Serbisë që alternativën e quajnë në kuptimin e tyre nacionalisti e tjera. Me këtë dëshirohet që po ashtu të zhduket kjo bërthame demokracisë në Kosovë, pra alternativa e Kosovës, e konkretisht Lidha Demokratike e Kosovës si organizatë më masovike, pastaj cilësohet se këtu ka filluar një anarkie e tjera, por për një logjik të tillë neostaliniste, çdo proces demokratik është anarki, prandaj edhe nuk na shqetëson shumë. Por ne megjithatë do të rezistojmë. Përveç thirrjes për bojkotimin e referendumit dhe ndonjë apelit ngjashëm të cilat po hasin përkrahjet e popullatës, në sens që ofroni ju për pozitën kushtetuese të Kosovës? Por natyrisht ne jemi parti politike dhe njëherë ma shumë punojmë me fjalë, sepse ende nuk kemi pushtet, natyrisht për të banë zgjedhjet e lira, po të ishim në pushtet në këto çështje do t'i zgjidhnim në mënyrë më pozitive, më të mirë, pra do të kishim mundësi edhe fizikisht të ndalim forcat e tjera në represionin që bëhet këtu në Kosovë. Natyrisht populli i pranon këto apelet tona, pra të alternatives, të gjitha kërkesat duke shpresuar dhe duke qenë i bindur se ne do të artikulojmë kërkesat e tyre. Ne kërkuam të bojkotojmë referendumin sepse mendojmë se pjesa më e madhe e antarësisë sonë dhe popullit shqiptar të Kosovës mendon se ai referendum, pra përpjellja e një kushtetute të tillë do të jetë fatale për autonominë e Kosovës. Dhe natyrisht ne mendojmë se personalisht kam thënë disa deklarata dhe ashtu mendojmë edhe në lidhjen demokratike se Kosova duhet të gëzojë statusin më të lartë të autonomisë në Jugosllavi, sepse autonomia është një term i gjerë ku kuptohet edhe shteti e tjera. Pra mund të shtrojmë edhe çështjen e statusit të republikës dhe të diskutojmë për këtë, pse mundet, pse s'mundet. Të jetë një temë e hapur edhe në formulimin e ri të kushtetutës së Kosovës, edhe kushtetutës federative, sepse ai duhet përfshirë edhe kushtetutën federative. Do të jetë një çështje shumë e vështirë, si po vrehet nga rezistimet e para të Serbisë, federata ende hesht, por natyrisht ne duhet ta themi mendimin e shumicës së popullit. Dhe ne konkretisht si Lidhje Demokratike mendojmë se jemi themeluar që popullit të japim shansë, të thotë kërkesat të veta, dhe së bashku të artikulojmë dhe të paraqesim. Kjo është një drejt demokratike dhe drejt njerëzore. Ata që s'duan ta kuptojnë, mendoj se do ta kuptojnë më vonë, por për ata do të jetë më keq. Cili është mendimi juaj për bashkëpunimin, përkatësisht mendimin e përafërt apo të njëjtë me një pjesë të institucioneve të shtetit, dhe si shtërgonë për shtetin Kosovë? Po, është gjë normale, zdi pse akuzohen ato institucione, por ajo praktika bolshevike ka qenë se gjithsesi të ruata e pastërtia e institucioneve sipas kërkesave të partisë komuniste, këtë për thëmë pat kesh parti komuniste, por ashtu si që beprona ajo, në kushte normale, dhe pse mësi shprejnë delegatet e Kosovës apo institucionet tjera edhe disa kërkesa që i ka shprej alternativa, sepse në basë alternativës qëndrojnë shumice e popullit. Pasta edhe ne kemi të drejt, nëse jo tash për tash mirë fizike në pushtet, po s'paku me ide, ajo nuk është, kjo është procesi i pari i demokracisë në Kosovë dhe delegatet që edhe pse janë të zgjedhur si në basë sistemit një partijak, ata kanë kuptuar se e përfaqësojnë popullin dhe për herë të parë, ndoshta pas 40 vjetësh, nuk po them të përndër një kompliment, po ata i kanë kuptuar
këtë çështje se vërtet duhet të jenë përfaqësuesit e popullit dhe të interesave të qytetarëve të Kosovës. Falenderojmë për pozicion. Faleminderit, të mirë pafsh. Të vdekur dy ndjenjë në urgjencë në faqen 10 dhe 11. Pra nga që, ndërkohë në foton kryesore të kësaj gazete, ne mund të shohim kryetarin e Partisë Socialiste Edi Rama, duke shkruar mesazhin e tij në librin e ngushëllimeve për Rugovën, dje në Prishtinë. Kosova përcjell sot presidentin. Shtet. Trupi Rugovës do të prehet në varezat e dëshmorëve. Familja refuzon praninë Tadiç në ceremoni. Mosiu i akordon urdhrin e flamurit kombëtar. Prishtinë, Berisha kyçet në hotel, ka frikë. Berisha nuk del nga Grandi, panik i prishet makina e blinduar. Mustafaj zhduket. Ndje homazhe në Prishtinë, sot lamtomira e fundit për Rugovën. Mbi 200.000 shqiptar homazhe Rugovës. Ndërkohë mund të shohim edhe kryeministin Berisha duke kryer homazh. Muzeu pas ikonave parajs në interior. Drejtori i Muzeut Kombëtar Beqir Meta rëfen projektet e nisura. Reforma dhe shkarkimet. Ministrat Bumçi, Pollo, Mediu, Mustafaj dhe Trushani ato pavarësinë e Kosovës. Më shumë se 40 delegacione ndërkombëtare në përcjelljen e Rugovës. Homazhe për presidentin Rugova vazhdojnë për të tretën ditë në radhë. Ndërkohë që në Prishtinë, për sa i përket motit të ftohtë, ftohti polar Tiranë-Durrës Shkodër, është ky kryeartikulli i kësaj gazete. Në të tjera shkrime, TVSH për ky kryeartikulli i kësaj gazete. Burime nga Komiteti Shtetëror i Pronave thanë dje se kanë filluar sërish për plasjet mes. Mund ta lexoni këtë shkrim në faqen 3 të gazetës sot. Shtetëror të Shqipërisë. Kemi humbur njeriun e Kosovës moderne, të paqes dhe të tolerancës. Dinitoze, Mojsiu dekoron në Rugovën. Kam vendosur të dekoroj presidentin Rugova me dekoratën më të lartë, urdhrin e flamurit kombëtar, tha presidenti Rugova një herë. Lajme ekskluzive. Kosovarët dhe aleatet po ndahen nga ikona e tyre presidenti Ibrahim Rugova. Ibrahim Kosova. Ibrahim Kosova e quajti krye parlamentarja e Shqipërisë, Josefina Topalli, Ibrahim Rugova. Shenderimi para presidentit Rugova. Berisha dhe Solana nuk i përmbajnë lotet para arkivolit të Rugovës. Në faqen 2, një vështrim, në faqen 3, një shkrim nga Javier Solana, trashëgimia e Ibrahim Rugovës, një ardhme evropiane për Kosovën. Shpresoj që trashëgimia e presidentit Rugova do t'i udhëheqë liderët politik të Kosovës që të mbajnë fundi i një epoke. Ky është kryeartikulli i Ekspresit. Sot në orën 15 varroset presidenti i Kosovës Ibrahim Rugova. Sot ndarja e fundit me pjesëmarrjen e personaliteteve të ndryshme ndërkombëtare e vendore presidenti i Kosovës Dr. Ibrahim Rugova, për cilët sot për në banesën e fundit.